A, C, E, D, B, K. Nuk është një rend i gabuar i alfabetit. Këto janë vitamina, dhe ashtu si shkronja ndërtojnë fjalët, ato janë tulla ndërtuese që mbajnë trupat tanë në veprim. Vitaminat janë përbërës organik, të cilat duhet i tresim në sasi të vogla që të funksionojmë si organizma. Ata janë ndërtues, mbrojtës dhe mirëmbajtës, duke ndihmuar në ndërtimin e muskujve dhe kockave, shfrytëzimin e ushqimeve, kapjen dhe përdorimin e energjisë, shërimin e plagëve e tjerë e tjerë. Për të bindur për vlerën e vitaminave, kujtohuni pak për marinarët dikur, të cilët nuk kishin mundësi marrje të ushqimeve të freskëta dhe të pasura me to. Ata i zuri skorputi. Vitamina C, e mbartur tek frutat dhe perimet, ishte kundërveprues i duhur i kësaj sëmundjeje. Teksa bakteret, kërputat dhe bimët i prodhojnë vetë vitaminat e tyre, trupat tanë nuk munden. Ndaj, ne duhet i sigurojmë nga burimet e tjera. Por nëse trupi ju nuk i krijon, si munde të futen nga jashtë në sistemin tonë? Ato vinë në dy lloje, të tërheqme në yndyrë dhe të tërheqme në ujë. Dhe dallimi mes tyre përcakton mënyrën se si trupi i transporton dhe ruan vitaminat dhe se si i përdor. Të tërheqme në ujë janë vitaminat C dhe ato B kompleks, që përbëhen nga 8 tipa të ndryshëm, ku secili bën diçka të veçantë. Këto shpërbëhen në pjesën e ushqyeshme të frutave, perimeve dhe dritrave, që të thotë se kalimi në trup është thuajse i drejtë për drejtë. Pasi futen në sistem, këto ushqime treten dhe vitaminat e mbartura merren direkt nga rrjedha e gjakut, pasi plazma e gjakut përbëhet kryesisht nga uji. Vitaminave të tërheqme në ujë, C dhe B, u sigurohet transporti mënjëhershëm dhe mund të lëvizin lirisht nëpër trup. Ndërsa ato të tërheqme në yndyrë që shpërbëhen në të, gjehen në ushqime si bulmetet, gjalpi dhe vaji. Udhëtimi i tyre për në gjak është sa më i koklavitur. Këto vitamina kalojnë nga stomaku për të tretur në një lëng që prodhohet nga mëlçia, i cili shpërbën yndyrën dhe i përgatit ato për të përthithur nga muri i zorrëve. Duke qenë se vitaminat e tërheqme në yndyrë nuk ja dalin të ploskojnë nëpër ujin e plazmës së gjakut, u nevojitet diçka tjetër për t'i shoqëruar. Dhe këtu hyn në lojë proteinat, që u ngjiten vitaminave dhe shërbejnë si postier apo taksi, duke transportuar vitaminat në gjak dhe nëpër organizëm. Dallimi mes të tërheqmeve në ujë dhe atyre në yndyrë përkufizohet nga mënyra se si futen në gjak, por edhe se si ruhen apo përjashtohen nga trupi. Aftësia e sistemit për të qarkulluar vitaminat e tërheqme në ujë kaq lehtë nënkupton se shumë prej tyre mund të nxirren po aq lehtë nga veshka. Për këtë shkak, shumica e vitaminave të tërheqme në ujë duhet të rizëvendësohet thuajse çdo ditë nëpërmjet ushqimit që ham. Ndërsa vitaminat e tërheqme në yndyrë kanë aftësi qëndruese, mund të paketohen në mëlçi dhe në qelizat yndyrore. Organizmi trajton këto pjesë si depo, duke i ruetur për t'i nxjerrë kur i nevojiten. Ndaj nuk duhet të mbingarkohemi me këto lloj vitaminash, pasi përgjithsisht trupi ka rezerva të mjaftueshme. Pasi mbaron pjesa e transportit dhe depozitimit, vitaminat lihen të kryen punën për të cilën kanë ardhur parimisht. Si për shembull, shumë nga vitaminat B kompleks ndërtojnë koenzimat, detyrat të cilave është të ndihmojnë enzimat që të shqyrojnë energjinë nga ushqimi. Më pas, të tjera vitamina e ndihmojnë trupin për ta përdorur atë energji. Nga vitamina C, fitohet aftësia për të luftuar infeksionet dhe krijimin e kolagjenit, një lloj indi për ndërtimin e kockave dhe dhëmbëve. Vitamina A ndihmon në krijimin e rruazave të bardha të gjakut. K-ja ndihmon në mbrojtjen e trupit dhe formësimin e kockave, duke përmirësuar edhe shikimin, mban në vëzhgim qelizat e syrit. Vitamina D grumbullon kalcium dhe fosfor që do ndërtohen kockat, ndërsa vitamina E vepron si antioksidues duke hequr qafe nga organizmi elementët që rrezikojnë qelizat. Nga vitamina K fitohet aftësia për të ruetur gjakun, duke qenë se ajo ndihmon proteinat në kryerjen e kësaj pune. Pa këtë seri vitaminash, njerëzit do të hasnin në mungesa që do sillni një sër problemesh, si lodhje, dëmtim të nervave, çrregullime të zemrës dhe sëmundje të tjera si skorbuti. Nga krahu tjetër, mbingarkimi me vitamina mund të rrisë helmet në trup. Ndaj harrojeni mitin se marrja e vitaminave shtesë është ide e mirë. Rëndësi ka ruajtja e ekuilibrit të duhur për të përfituar maksimalisht nga veprimi i vitaminave.